Edhe në Pogradec ka nisur të popullohet bregu i liqenit, ku qytetarë dhe turistë kanë zgjedhur të kalojnë disa ditë pushime. Të sezon veror përgjegjësia për sektorin e turizmit në bashkinë e Pogradecit, Lori Dela Beqarje, thotë se janë shtuar si përfaqet e plazheve publike, ndërkohë që janë bërë përgatitjet për të pritur turistë vendas dhe të huaj. Plazhet publike janë shtuar përgjatë këtij sezoni veror dhe pjesa më e bukur dhe më e rëndësishme që ofrohet për turistët vendas por dhe të huaj janë çadrat, të cilat janë vendosur në disa zona të hapësirave publike të vijës bregëshënore në shtetin Pogradecit, ku ato ofrohen për të gjithë individët palas, kështu që besoj që kjo është një nga pjesët më të rëndësishme dhe më interesante për sa i përket këtij sezoni turistik. Banorët e qytetit por edhe turistët thonë se zgjedhin të pushojnë në Pogradec për klimën e favorshme dhe çmimet e arsyeshme. Mbas 32 vjetësh arritëm që të lahem siç jemi larë në kohën e fëmijërisë që kemi qenë, edhe janë në kushte shumë normale për të vlerësuar. Dhe kjo është një arritje për ne qytetarë vendalinj. Se pushuesit vinë e shkojnë, ata mund të shtektojnë, ndërsa ne vendalitën për ne është privilegj kjo, këtë masë që ka marrë bashkia. Pogradeci ka shumë të tjera të mira, ka klimën, shumë të mirë, nuk është vapë, si që është përshme në durën në Tiranë në këto moment, e ta. Shëtitja, është e mrekullueshme, makinat kalojnë në pjesën ku ne shëtisim mbas dite. Edhe për operatorët turistik pritet që ky sezon të jetë i mbarë. Shpresojmë që të kemi një biznes dhe një prishmëri shumë të madhe gjatë këtij viti dhe inshallah pse jo. Ne jemi të përgatitur, jemi të sistemuar, jemi të përgatitur në gjitha format, nga viti në vit po bëjmë ndryshim akoma më të madh, po flasim për biznesin që punoj. Është një biznes aktualisht që tregtojmë tepër gjëra tradicionale, flasim në duke tregtuar nga peshku, nga mishi, të gjitha gjëra tradicionale që përfshihen në qytetin e Pogradecit. Me zgjerimin e ofertës turistike, ky sezon nuk do të jetë i shtrirë vetëm në vijën liqenore, por do të orientohet edhe drejt destinacioneve malore dhe siteve trashëgimisë kulturore.